Krateri Patomski. Kur geologu Vadim Kolpakov filloi ekspeditën e tij në Siberi në vitin 1949, vendasit e zonës Jakutia e paralajmëruan atë për kraterin Patomski, që ata e quanin ndryshe si foleja e shqiponjës së zjarrit. Një vend i ligë thellë në pyll, të cilin edhe kafshët e shmangnin. Ky vend misterioz i bënte njerëzit të ndiheshin të sëmurë, teksa i afroheshin për ta eksploruar atë. Dhe shumë të tjerë kishin humbur jetën në rrethana të pashpjegueshme. I pandikuar nga legjendat me shpirtrat të këqij, Kolpakov e gjeti kraterin Patomski, i cili i ngjante grykës së një vulkani. I ngritur në rreth 82 metra në mes të pyllit, geologu mendonte se ky krater ishte 250 vjeçar. Vlerësim ky që u mbështet edhe nga studimet e mëvonshme, të cilat pretendonin se ishte 300 deri në 350 vjeçar. Çuditërisht, pemët rreth kratereve tregojnë një periudhë rritje të përshpejtuar, të ngjashme me atë që shihet në pyjet përreth Çernobilit. Disa besonin se krateri ishte formuar nga një meteorit i quajtur Tunguska. Asnjë mbetje e këtij meteori nuk është gjetur ndonjëherë, pavarësisht se ishte një ngjarje me ndikimin më të lartë, që kur njerëzimi filloi të mblidhte të dhëna dhe të mbante shënime për këtë ngjarje. Megjithatë, geologët mendojnë se kraterit Potomski i mungojnë shenjat dalluese të një rasti të tillë dhe ka shumë të ngjarë që të jetë shkaktuar nga diçka tjetër. Të tjerët besojnë se është vendi i uljes së një anije aliene, e cila gjithashtu mund të shpjegojë gojdhënat e përhapura nga vendësit. Shpjegimet alternative tregojnë për aktivitet vulkanik, i cili ka shumë pak gjasa të ketë ndodhur ose për një lloj bllokimi të gazit. Asnjë histori apo hipotezë mbi origjinën e këtij krateri nuk është vërtetuar ende, dhe kështu folia e shqiponjës së zjarrit vazhdon të provojë se është një vend misterioz dhe jo mikpritës. Në vitin 2005, drejtuesi një ekspedite kërkimore psoi një atak në zemër ndërsa iu afrua kraterit. Ndikimi negativ i zonës në shëndetin e vizitorëve është gjithashtu një misteri pa zgjidhur. Ishulli Buvet. Ishulli Buvet ndodhet në pjesën jugore të Atlantikut, afërsisht 1700 km nga Antarktida. Është i mbuluar 90% nga akullnajat dhe ka një shtrirje prej afro 49 km katror. Është shumë i përshtatshëm për zhvillimin e jetës dhe konsiderohet shpesh si një nga vendet më të izoluara në tokë. Në qendër të ishullit ka një krater vulkani jo aktiv, që tani është i mbushur me akull. Ishulli mund të vizitohet vetëm me helikopter pasi detet e trazuara në zonë e bëjnë vizitën me varkë jashtëzakonisht të rrezikshme. Për këtë arsye, eksploruesit britanik në bordin e anijes HMS Protector u habitën kur zbuluan një varkë shpëtimi të braktisur të pa identifikuar gjatë një vizite në këtë ishull në vitin 1964. Në tokë aty pranë gjetën zeheror, rrumë dhe një rezervuar prej bakri, por nuk ishte shenja të dukshme të banorëve të ishullit. Në mënyrë misterioze, kur një ekspeditur i kthye në ishullin Buvet 2 vjet më vonë, varka e shpëtimit dhe të gjitha furnizimet ishin zhdukur. Të dhëna tregojnë se vendi mund të ketë qenë i lidhur me një ekspeditë sovjetike shkencore dhe gjueti balenash të quajtura Slava 9. Dhe më pas udhëtarët e varkës së shpëtimit mund të jenë gjetur nga një helikopter më njëherë pasi kanë bërritur në ishull. Megjithatë, më 22 shtator 1979, një satelit i hotelit American Vale kapi një ndriçim të dyfisht në ujërat midis ishullit Prince Edward dhe ishullit Buvet, duke çuar në teori rreth një aktiviteti alienësh ose për një meteor të rënë. Nuk ka asnjë provë se ajo që u bë e njohur si incidenti Valen dhe varka misterioze e shpëtimit të jenë të lidhura. Studiuesit besojnë se origjina më e mundshme e këtyre dritave ishte një testim i fshehtë nuklear. Disa besojnë testi bërthamor ishte nisur nga Izraeli në Afrikën e Jugut. Shumica e këtyre vendeve i kanë mohuar këto pretendime, të cilat janë kundërshtuar nga laboratori kombëtar i rrezatimit i Zelandës së Re, i cili nuk gjeti radioaktivitet që mund ta mbështeste këtë shpjegim. Shumica e detajeve të mbledhura janë mbajtur sekret nga qeveria amerikane dhe origjina e dritave në ishullin Buvet mbetet një mister. Dritat e Hesdalen. Dritat misterioze të vënëre rregullisht nga Hesdalen në Norvegji janë raportuar që në shekullin e 19. Shumica e raportimeve dëshmon zakonisht për dritat të mëdha të bardha të ndezura, blu, të kuqe ose të verdha që qarkullojnë mbi tokë ose që vërshojnë me shpejtësi të mahnitshme dhe her pas here duken si objekte cilindrike në formë disku, në formë piramide ose trekëndshi që të kujtojnë anijet kozmike. Dritat e ishullit Hesdalen shtrihen përgjatë 12 kilometrave të luginës, për të cilës marrin emrin si ditën ashtu dhe natën. Vërtimet e para datojnë në 1811.
dhe fenomeni i pashpjegueshëm raportohej deri në 20 herë në javë në 1980-ën. Ka pasur gjithashtu raporte të paverifikueshme për pamje të ndryshme, si për shembull mirazhe fenerësh makinash, avion dhe trupa astronomik. Pavarësisht studimit të gjerë, shkencëtarët mbeten të pasigurt për burimin e dritave. Teoritë variojnë që nga shtresat e pluhurit të ionizuara në atmosferë, te kristalet e ndeshshme të rrethuara prej plazme, rrjedhje gazit pashpjegueshme, si dhe pajisje jashtëtoksore. Shkencëtarët që janë marrë me studimin e burimit të këtyre dritave nuk kanë pasur rezultat. Por diçka e çuditshme është vënë re. Nëse kaloni një lazer mbi këto drita, drita e lazerit ndahet në dy. Kjo është parë nga disa si një shenjë jetës aliene për të na komunikuar. Zonja toksike. Në shkurt 1944, një zonje quajtur Gloria Ramirez, pasi shfaqi disa çrregullime, u soll me ambulancë në Spitalin e Përgjithshëm të Kalifornisë. Ekipi mjekësor vuri re një aromë sierë hudhre që dilte nga goja e saj, dhe një infermiere që i mori gjakun për analiza, tregon për një erë të fortë si amonjak, që dilte nga shiringa së bashku me një olla misterioze të bardha brenda gjakut të saj. Me një herë pas kësaj, dy antarëve të ekipit mjekësor u ratë fikët dhe të tjerët filluan të mos ndiheshin mirë, duke bërë që stafi të evakuojë në dhomën e urgjencës. Vetëm një ekip i vogël mjekësh mbeti për të trajtuar Ramirez, ndërsa 23 persona u sëmurën, 5 prej të cilëve kërkuan shtrim në spital. Ramirez ndroi jetë si rezultati mos funksionimit të veshkave vetëm 45 minuta pasi ajo mbërriti në spital. Një hetim i kryer për këtë rast nuk arriti të identifikonte sëmundjen që pushtoi të pranishmit në dhomë. Askush nuk e kuptoi se çfarë kishte ndodhur. Departamenti i Shëndetësisë dhe Shërbimeve Njerëzore dërgoi dy shkencëtar për të hetuar. Pasi intervistuan 34 anëtar të stafit, ata zbuluan se njerëzit me shenjat më intensive kishin punuar jo më larg se dy hapa nga pacienti toksik. Pasi e mbyllën hetimin, ata sugjeruan se shpjegimi më i mundshëm ishte histeria masive. Ky përfundim ka qenë thjesht për një ngjarje aq të pazakont e zemëroi stafin e spitalit, veçanërisht një mjek i cili kishte kaluar 2 javë në kujdes intensiv pas incidentit. Madje duke vuajtur atë që quhet vdekja e kockave për shkak të mosfurnizimit me gjak. Një autopsi e kryer arriti në konkluzionin se Ramirez kishte përdorur sulfid dimetili, një qetësues shumë i pazakont që mund të ketë çuar në një bllokim të rrugëve të urinës, duke shkaktuar mosfunksionimin e veshkës. Megjithatë, kjo nuk e shpjegonte erën e amoniakut. Për sa i përket arsyes se pse lëndoi ekipin mjekësor, ata raportuan se elektroshoku i përdorur tek pacientja e shndroi sulfatin dimetil në një substancë tmerrsisht toksike. Jo të gjithë pranuan këtë shpjegim, përfshirë këtu edhe familjen e pacientes. New Times LA publikoi një teori alternative se Gloria Ramirez ishte ekspozuar ndaj metilaminës, e cila përdoret për të prodhuar metamfetamin dhe ka një erë të dukshme të fortë amoniaku. Spitali gjendej në një nga zonat kryesore të shpërndarjes së drogës në vend. Punonjësit e spitalit bashkëpunonin në mënyrë të fshehtë për të prodhuar metamfetamin, e cila mbahej e fshehur në qese. Pikërisht nga një qese e tillë, pacientja mund të kishte marrë mjekimin. Ramirez u quajt nga mediat zonja toksike dhe deri më sot, asnjë teori nuk ka mundur të shpjegojë plotësisht misterin e kësaj ngjarje.